Kjo është rruga e re që është asfaltuar del prej Prizrenit që ka qenë për shumë vite rruga bllokuar. Që është rihap edhe të vjedh në autostrad për Shqipëri dhe për Prishtinë. Kush ka parë me bletë troje këndena ta është veç është asfaltu kanalizimi që pas kënë fillu me ndërtu toke rrof tjelore po në bushet shpia shtetet jashtë me ma shumë i dojmë kodrinët edhe ma mirë është i bo Italia kajt shatrët e qytetën e përkodra i gje dulla po shpesën, po ka po fantazi mërë këtu qenë ka vërë fantazia hop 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 Shenka nduke o kry punime ende o jaron bre e valo shqipe e valo ka qen asfalt i mirë mërë që dhe grin Kjo ta është qonë në autostradë, dërgonë. Kjo tjetëra vazhdojnë drejtë, vjedh me fshatin e Pol Palucës edhe fshatin Mamushë.